Afrodite, akademia më e re dhe më e madhe në Shqipëri, e krijuar nga profesionistja Afërdita Ferracaku në bashkëpunim me profesionistët më të mirë italianë, ka hapur degën e saj më të re tashmë edhe në Shkodër. Vendosa që pse jo dhe vajzave në Shqipëri t'i jepet një mundësi të mësojnë si tek parukeria ashtu edhe tek estetika. Në përfundim të vitit të parë akademik në parukeri, estetikë, nail art, masazheri, me programet më të njohura akademike europiane të licencuara me të drejta të plota, me njohjen e diplomave brenda dhe jashtë vendit, studentet tona tashmë janë në fazën e fundit dhe janë në lartësinë e duhur që të përgatisin imazhin tuaj që nga make-up, nail art, stilime, trajtime të fytyrës dhe të trupit. Afrodita njofton se kanë filluar regjistrimet për vitin e ri akademik 2015-2016. Dhjetë studentet e para kanë zbritje çmimi deri në 20 për qind. Shkolla ofron bazën materiale gjatë gjithë vitit për të gjithë studentet. Akademia Afrodit ofron për ju dhe paketën e nuseve në të cilën përfshihen trajtimi i fytyrës dhe trupit, stilimi, make-up, trajtimi i thonjve, nuse dy herë, për vetëm 200 euro. Me Akademinë Afrodita jo vetëm që do të ndiheni të bukur, por edhe do visheni bukur. Në bashkëpunimin e saj më të ri me Fashion Design, diplomon stilist, modelist, modelist industrial me pedagogët më të specializuar në Fashion Design, shqiptarë dhe të huaj. Për më shumë na kontaktoni në numrat e telefonit të poshtshënuar. Adresa Shkodër, rruga Mbreti Gent, në hyrje të Shkodrës.